Stina e verës për shkak të temperaturave të larta ka pranit rasteve të shumta të smundshmërisë, por edhe raste emergjente, ku aksidentet, rreziku i mbytyjeve apo pickimet bëjnë që bluzat e bardha të trajtojnë shumë raste emergjente në qarkun e Lezhës. Kjo është vënë re edhe në urgjencën e Spitalit Rajonal Lezhë, ku fluksi i trajtimeve ambulante është në shtim, teksa të smurët e paraqitur paraqesin edhe larmi smundshmërie. Spitali Rajonal i Lezhës dhe urgjenca e tij trajton një mori rastesh, kjo sipas informacioneve të marra nga ana jon, por jo zyrtarisht, pasi në këto ambiente askush nuk tjep me zë e figurë të dhëna mbi rastet, mundësinë e përballimit, ekzistencën apo nivelin e duhur të medikamenteve. Ajo që vlen të theksohet është se Lezhë, duke qenë edhe zonë turistike, përballet me fluks të lartë të trajtimeve dhe shumë rëndësishme që vetë qytetari të kuptoj që në start se kur është momenti ti drejtohet bluzave të bardha, ndërsa ajo që mjekët thonë gjithnjë është kujdesi tek moshat e treta dhe fëmijët, ku qëndrimi në temperaturat të larta pikërisht në orët e pikut duhet të evitohet, ndërsa ajo që është rëndësishme është konsumimi i sa më shumë lëngjeve. Mjafton që këto të jenë të kontroluara.